Interesante. I mbuluar nga xhepi vetë Media TV, një të kam dhënë, ngele duke u bërë çorap, ha, kjo është, hajde merre vesh gjuhën e tyre se është e gjuhë po. Në orën 18:02 Ervis Berberi, kuptova, i thotë. 18:05 Lubi Balluku, ke një supervizion mirëmbajtje. Në orën 18:05, 18:06 Ervis Berberi, po, më thuaj. 18:07 Lubi Balluku ka dërguar një fotografi si ajo nga sistemi elektronik i prokurimeve, në të cilën janë listuar procedurat e prokurimit të publikuar nga Autoriteti Rrugor Shqiptar me datën, ju lutem, me datën 17.3.2002. Pra, konkretisht loti 4. Qa ka ndodhur? Oh. Pra, konkretisht loti 4. Kontrata D, supervizion punimesh mirëmbajtje me performancë e akseve kryesore të rajonit jugor. Loti 3, kontrata C, supervizion punimesh mirëmbajtje me performancën e akseve kryesore të rajonit qendror dhe lindor. Loti 2, kontrata B, supervizion punimesh mirëmbajtje me performancën e akseve kryesore të rajonit qendror dhe verilindor. Loti 1, kontrata A, supervizion punimesh mirëmbajtje me performancë e akseve kryesore të rajonit verior. Supervizion për mirëmbajtjen me performancë të segmenteve rrugore të shtuara në VKM numër 600, datë 13.10.2021. Pasi dërgon këtë fotografi në orën 18:08 08 deri 18:09, Lubi Balluku thot: Për këtë flet ky, se ka rënë dakord me Ramën. Urdhëroni. Çoje pak si për të lutem shumë. Po, mirë. Ka rënë dakord me Ramën. E dyta, pse ja ke bërë për 3 vite? Se është çmenduri. Merru me këto, se do të më çmendësh. Sqaroj ati kurvi, kurve, nuk e thot kurvi, kurve. E ka plot, kjo është gjuha e tyre, apo, që nuk do të hap procese të reja se nuk lejojnë financa. Në orën 18:09, Ervis Berberi, okej. Në orën 18:09, Lubi Balluku. Qa janë këto supervizione që pas ke hapur ti? Në orën 18, 18:10, Ervis Berberi. Po, janë për 3 vite, janë të mirëmbajtjes. Në 18:10, Lubi Balluku. Kanë mirëmbajtje të supervizion. I ke hapur ti. E po një do ta marrë edhe, shifeni vetë tani. Nuk mund ta shqiptoj. Shikoni çfarë gjuhën. Shikoni gjuhën. Çfarë llumi në zyrat e qeverisë. Do ta marrë një super se ja ka premtuar rëja. Shiveni këtu. Ja ka premtuar Rama. Në orën 18:11, Ervis Berberi, po BB i kishte një të madhe, unë ndava që të akomodonim sa më shumë. Lubi Balluku. S'më pëlqen fare që unë nuk di çfarë bën ti. I ndëgjoni tani, ë? Drejtori direkt me Ramën. Komunikimin. Nuk di ministrja, që s'duhet di as ministrja, as drejtor, as kryeministri. S'kanë pse të di, duhet di ligji. Prit tani. Unë nuk di fare çfarë bën ti në orën 18:11 Berberi. Po kë të dojë. E ka fjalën për Ramën. Kë të dojë. Në orën 18, 18, Lubi Balluku. Jo kë të dojë, jo. Pra, në orën 18, 18, Ervis Berberi. Të vinë në mije, këto është gjuha e tyre, nuk marr vesh se çfarë është mija, po pra këto janë vetëm maja e azbe, e icebergut, e mesazheve, e mesazheve që Edi Rama ka dërguar vetë direkt për të nda parat me kompanitë, këto janë të gjitha në Unazën e Madhe, tuneli u nda 97 milion. Tani vim të janë të Unazës këto, të freskëta. Cilat janë zhvillimet? Zhvillimet vazhdojnë super mafioze. Pasi prokuroria kërkoi në paraqiti në parlament kërkesën për heqjen e imunitetit dhe arrestimin e Lubi Ballukut, ju e patë reagimin e menjëhershëm të Edi Ramës si udhëheqësi i reformës drejtësi, udhëheqësi i vjedhjeve më të mëdha në historinë e Shqipërisë, la të kuptojë se ai nuk do t'i heqë imunitetin, se nuk do veprohet si në raste të tjera, po tani do bëjmë një analizë të thelluar për të shpëtuar menderen e tij. Tani, çfarë ka ndodhur tjetër? Gjëra që s'ka ndodhur kurrë. Prokuroria ka dorëzuar provat, kërkesën dhe provat pse ku e bazojnë kërkesën e tyre për arrestimin e Lubi Ballukut. Niko Peleshi ka fut provat në, në kasafort dhe nuk jau jep deputetëve të opozitës anëtarë të komisionit të verifikimit të mandateve. Kjo nuk ka ndodhur kurrë. Nuk jau jep, sepse provat kanë gjëra të llahtarshme, të cilat e bëjnë Lubin, e tregojnë Lubin thjesht një shërbëtore të Edi Ramës. Dhe ai nuk jau jep. Dhe kërkon të mbledhë komisionin, këshillin e mandateve, pa dorëzuar të plotë dokumentat anëtarëve të këshillit të mandateve. Ky është një akt antikushtetues, antiligjor, një përpjekje e verbër për të mbrojtur me çdo çmim dyshen Rama Balluku, dyshen më hajdute që ka patur Shqipëria në historinë e saj. Kërkojnë që ta çojnë pas vitit të ri. Ta spostojnë, madje dhe të mos mbledhin parlamentin gjersa të duan vetë. Partia Demokratike, deputetët e Partisë Demokratike do të kërkojnë mbledhjen në përputhje me Kushtetutën, mbledhjen urgjente të Parlamentit. Dhe kjo është taksative. Ndaj i them Ramës, mos u fshih pas fustanit të, të Lubi Ballukut, po dil hajdut, siç je, turpi i Shqipërisë, turpi i, njerëz, i njeriut dhe i njerëzimit. Çfarë manovrash bëhen kështu? Prisni, kapitulli tjetër është absolutisht po kaq, në mos më shumë. Tani ai është midis dy zgjedhjeve. Do të dorëzojë Lindën, Be, Belindën apo Lindën. Lindën apo Belindën. E garantoj se drejtësisë nuk do i shpëtojë njeri. Por për ta mbyllur, disa pyetje. Vetëm disa pyetje. A ke dijeni ti? Dhe çfarë dijenish ke? Çfarë qëndrimi ke majt ti ndaj dy pengmarrjeve nga bashkëpunëtori yt më i ngushtë Ergys Agasi, Geron Meçes dhe Daniel Shimës. A ke dijeni ti që bashkëshortja juaj, sipas regjistrimeve të depozituara në, në SPAK, ka bërë ndërhyrje direkte në përcaktimin e fituesve të tendrave kunatit vet në kopshtin tënd privat për Armand Frangun. A ke dijeni ti se nga një biznesmen mediokër me, me angazhimin direkt të familjes tuaj, Frangu u shndërrua në fituesin kryesor të tendrave, ai me kompani, me prestonome dhe me ortak falso. Thuhet se mund të ketë rrëmbyer 96% të gjitha tendrave. A ke dijeni ti për grabitjen mes rrugës të Daniel Shimës? A ke dijeni ti për dhunën që u ushtrua ndaj Geron Meçës për të tërheq të gjithë kërkesat në mënyrë që baxhanaku yt të fitonte tenderin? Pse të dy pengjet, Geron Meçe dhe Daniel Shima, u dërguan te kryekrimineli i Elbasanit dhe kreu i kartelit të rrezikshëm të drogës, Suel Çela? Cili është roli i prodës së bandave në këto grabitje? Ky shtet i krimit do përballesh me të gjithë zemërimin e qytetarëve. Data 22 është fillimi i një betejës të cilën do ta fitojnë qytetarët. Kjo ngrehinë e kalbur e ngritur mbi vjedhjen e shqiptarëve, mbi drogën, krimin, po shpërbëhet dhe ne do japim shtytjen e fundit. Kjo ngrehinë e kalbur nuk ka më të ardhme. Pritet vetëm guximi ynë për ta arkivue në honet e turpit të historisë. Kjo është e vërteta. Nuk ndodh. Kjo që po bën Edi Rama, mban erë si një lloj grushti shteti. Sepse marrja ose bllokimi i pushtetit të drejtësisë, marrja mbi sipër e pushtetit të drejtësisë, shënon në vetvete grusht shteti brenda shtetit. Ne po e ndjekim, por në mënyrë absolute do i përgjigjemi me të gjithë forcën tonë. Drejtësia nuk mund të pengohet. Jo. Ne kemi dhënë shembull kur ne nuk kemi bërë përpjekjen më të vogël. Kur ne ishim në pushtet, zëvendëskryeministri për këta çakej që dalin në studio dhe mohojnë çdo gjë dhe mbrojnë problemet e tyre me me skapin. Zëvendëskryeministri dha dorëheqjen pa ardhur nga prokuroria kërkesa. Pa ardhur. E 14 janar Ilir Meta. Bazuar në një dokument të manipuluar dhe falsifikuar fund e krye nga Edi Rama dhe Filip Çakulli. Ministrat dorëzuan imunitetin, dhanë dorëheqje. Këto ishin standardet e një vendi demokratik. Kurse ky lë të kuptohet se nuk ka ndërmend, do bëjë një studim të thelluar tani. Si udhëheqës i reformës drejtësisë. Edhe populli do bëjë një reagim të thelluar, i them unë. Ndaj dhe përballu me popullin. Faleminderit.